Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit zotit kryeministri që keni ardhur sot në Elbasan për bashkëbisedimin me qytetarët. Në fakt është shumë për të thënë për gjithçka që është bërë për Elbasanin gjatë gjithë këtyre viteve, duke filluar me investimin kryesor që ka qenë edhe fusha e trajtimit të mbetjeve, që ka qenë një nga gangrenat kryesore, problematikat kryesore të qytetit, stadiumi, bulevardi kryesor, infrastruktura kryesore rrugore, por gjithashtu edhe një sër investimesh tjera, të cilat momentalisht janë në proces. Si që është rruga Ilias Kosova, e cila jep një zgjidhje shumë problematikave që kanë pasur banorët e lagjes fushëmbretit, gjithashtu investimi që po bëhet për rrugën e Shmilit, që është një nga zonat kryesore të Elbasanit, zonat malore, gjithashtu edhe një sër investimesh të tjera në infrastrukturën, në spitalin, në qendrat shëndetësore, gjithashtu edhe në shumë aspekte të zhvillimit infrastrukturor të qytetit të Elbasanit, por edhe të ndihmës që është dhënë për bizneset, sidomos për biznesin e vogël. Por është akoma shumë për të bërë. Kemi një vizion zhvillimi për Elbasanin, kemi një vizion për ta çuar përpara ekonominë, një vizion për zhvillimin infrastrukturor, një vizion për turizmin në jo vetëm qytetin e Elbasanit, por në gjithë rrethinat e tij. Dhe absolutisht ajo që është një aspekt i rëndësishëm për zonat rurale është edhe mbështetja që i kemi dhënë vazhdimsi për bujqësinë dhe ato që do japim në vazhdim. Dua t'ju falenderoj pamas për gjithçka që keni bërë. Në fakt qyteti i Elbasanit dhe populli i Elbasanit është një popull mirënjohës, i njeh punën, i njeh vlerat, i njeh ato që janë bërë, por absolutisht edhe ato që do bëhen. Projektet që ne kemi dhe që kemi vazhduar deri tani po ecim sipër kalan e Elbasanit, ashtu edhe për lungofjumin, për një pjesë shëtitore që e kemi më së nevojshme dhe domosdoshme në Elbasan për të rritur sipërfaqet e gjelbërta, gjithashtu edhe për zhvillimin e infrastrukturës brendshme të lagjeve, e cila për të thënë të vërtetën ka shumë vite që është lënë bazdore në qytet, por edhe për projekte të tjera, të cilat absolutisht e kërkojnë mbështetjen tuaj, po besoj se do dalin edhe nga qytetarët. Është kënaqësi t'ju kemi dhe ju urojmë mirëseardhjen. Faleminderit dhe Taulantit edhe të gjithë pjesëmarrësve që janë sot këtu dhe që absolutisht do kemi një bashkëbisedim, jam optimist, jam besim plot që do kemi një bashkëbisedim shumë suksesshëm. Faleminderit, duhet të jap fjalën Taulantit për përshëndetjen. Më shumë se i përshëndetje, do doja që të krijoje një diskutim në nivelin e qarkut Elbasan për sfidat edhe në kuadër të platformës sonë Shqipërisë 2030 edhe Qargu Elbasan ka një platformë vetëm 2030. Gledi preku sa do pak pjesën që lidhet me Elbasanin. Elbasani është kryeqendra e Qarkut me cilën lidhen të gjitha bashkitë e tjera. Nëse hedhim syt pas në vitin 2013, nëse nisesh nga Elbasani për shkuar në Gramsh, duheshin 1 orë gjysmë. Sot duhen më pak se 35 minuta. Ky është një ndryshim që e ndjen çdo gramshak, po e ndjen edhe elbasanlit apo qytetarë tjerë të Shqipërisë, duan të shkojnë të shijojnë bukuritë natyrore të Elbasanit dhe shumë shpejt, nëse duan të shkojnë në Korçë, nuk kanë më nevojë të bien nga Librazhdi apo nga Prensi, po mund të shkojnë nga Gramshi dhe të shkojnë direkt në Korçë. Nëse shkojnë në Belçë, besoj që bëhem gjithë dakord. Belçi është modeli ynë i transformimit total. Jo vetëm në aspektin e rilindjes urbane, por edhe në aspektin e një procesi transformues që ka sjell rilindja urbane në atraksionin turistik. Nëse shkojmë Cerrik, Cerriku është shembulli më i qartë i transformimit në aspektin e mirë qeverisjes. Nga 2011 deri në 2019, Cerriku është qeverisur 4 vite nga PD-ja dhe 4 vite nga LSI-ja. 8 vite të humbura, dhe ndërkohë që për një vit e gjysmë që ne qeverisim Cerrik, jo vetëm që kemi dhënë modelin e qeverisjes vendore, po ajo që duket është kur qeverisin socialistët bëjnë punë të cilat i rezistojnë kohës dhe janë me cilësi. Kur qeverisë PD-ja dhe LSI-ja, asnjë prej punëve, edhe kur mbështetja e qeverisë nuk ka munguar, sepse 2015-2019 në Cerrik qeverisë LSI-ja, kryeministri ishte Edi Rama, mbështetja buxhetore nuk mungonte, po punët publike nuk kishin fare duk. Pastaj nëse shkojmë në pjesën tjetër Librazhit të Prejas, padyshim janë bërë një sër punësh, do të vazhdojmë të bëjmë
detyrën që kemi në kuptimin e realizimit gjitha përqëmërive, por duhet kuptojmë që ne nuk kemi një shkop magjik që ta transformojmë qarkun ton të Elbasanit brënda një 4 vjeçari apo një 8 vjeçari. Dhe prandaj na duhet shumë ky mandat tjetër qeverisës për të vazhduar, sepse i kemi të gjitha punët në vijim, janë shumë punë të mëdha që po vazhdojnë, kemi shumë projekte të mëdha transformuese. Më në fund, qargu Elbasanit është bërë pjesë e projekteve të mëdha që lidhen me donatorë të rëndësishëm. Gledi ndoshta nuk e tha, po unë jam shumë krenar ta them që qeveria gjermane ka vendosur të investojë në Elbasan, në qargun ton si asnjëherë tjetër më parë. Po përfundoi projektet në Librazh dhe në Prenjës, tashmë kalojmë në kuvendin e Shqipërisë projektin e madh të kanalizimit Ura Zeza me KFV-n. Janë faza e parë është 13.8 milion euro, por do të vazhdoj edhe më tej. Përsa i përket çështjes ose qasjes që duhet ketë Elbasani në turizëm. Elbasani, edhe pse një pjesë tonore, përse duhet shkojë në Elbasan? Kush është arsyeja? Apo jo Elvis, me që të kam këtu dhe ti je një njerëz që ke sjell në Shqipëri nga norvegjez te suedez, nga gjerman, kë nuk e di unë. Por ne pse duhet të sjellim pjesën tjetër të Shqipërisë në Elbasan? Këtu ku jemi është Muzeu Etnografik i Elbasanit. Vin shumë njerëz në Elbasan edhe nuk e din ku është. Ky është një prej një shtëpi e vjetër elbasanase, por ajo që ne duhet të transformojmë në model të turizmit tonë është Kalaja e Elbasanit. Kalaja e Elbasanit është kalaja më e madhe fushore në Elbasan, kalaja më e madhe fushore në Ballkan. Është një kalaj ku gjen brenda 500 metra katrorë gjen edhe xhamin, edhe katedralen, edhe kishën katolike, po gjen edhe objektet e kultit hebrejk. Dhe prandaj ne duhet ta transformojmë kalan, kemi një projekt shumë të madh bashkë me Gledin. Agjenci turistike i ftoi që të bëhem pjesë e këtij projekti, sepse edhe Korça, pazari i Korçës nuk do ishte bërë i tillë nëse nuk do të ishte gjetur ky lloj bashkëpunimi mes të tjerë. Ndoshta nuk duhet zgjatem, por diçka tjetër që besoj që është e rëndësishme që dua ta them, me që këtu kemi kryeministin, Elbasani 2021-2025 në aspekt e infrastrukturës ka dy gjëra kryesore. Bypassi Elbasanit është një domosdoshmëri, pra edhe për shkak të transformimit të madh infrastrukturës, por për sa i përket qytetit Elbasanit është dhe pjesa e linjës së kurudhore, e cila ka ndarë Elbasanin në dy pjesë në mënyrë të padrejtë, por që ne kemi një projekt shumë të madh për ta transformuar në funksion të infrastrukturës duale. Por asnjëherë ne nuk e shohim zhvillimin e Elbasanit pa bashkitë të tjera. Përfshir këtu dhe Peqinin. Peqini dikur ka qenë një destinacion kryesor për gjatë rrugës Egnatia dhe sot nuk duhet ndjerë të kushtesi asnjëherë si një xhep i vetmuar. Kush e ka shijuar guzhinën tradicionale peqinese mund ta transformojë atë si një pjesë të atraksionit turistik të zonës. U mundova të prekë sado pak, sepse ky bashkëbisedim sot dhe gjithë kontributet e tjerë janë këtu, janë njerëz që kanë shëlqyer në fushat e tyre, disa prej tyre në bujqësi, disa prej tyre në sektor tjerë. Një pjesë agjensive turistike e shoh që janë këtu dhe që kanë kthyer Elbasanin destinacion. Gjej rastin të shpreh gjithë mirënjohjen popullit të Elbasanit për gjithë mikpritjen që ofron. Unë jam shumë i sigurt që ne do të arrijmë ta transformojmë Elbasanin si një destinacion të rëndësishëm në fundjavë për Tiranën. Tirana nuk ka nevojë të shkojë vetëm për fundjavë të Durrës, për pjesën që lidhet me pjesën e Bregdetit, por duhet vinë në Elbasan të shtunë dhe djel për të shijuar gjithë to asetet rëndësishme turistike që ka, nga Funari në Gjinar, nga Stërbleva në Sotir, në cilat janë destinacione shumë të mira, po ende pa shfrytëzuar ekonomikisht. Prandaj, na duhet pa tjetër që ne të vazhdojmë të investojmë në infrastrukturë dhe po vazhdojmë të investojmë në infrastrukturë për të shëndruar këto destinacione në atraksione të rëndësishme turistike dhe për të zhvilluar. Dhe e fundit që kam, po që është më rëndësishmja, që lidhet me punësimin. Jam i gatshëm të përballem me çdo, qoftë politikan apo analist, për sa i përket numrit punësimit. Në Elbasan, unë e them sot me krenari, që ne kemi arritur pothuajse ta dyfishojmë numrin e punësuarve. Dhe ku e bazoj këtë shifër është në ata që janë të regjistruar në Institutin e Sigurimit Shoqërore. Pra, nëse në Elbasan në 2013-ën kishim rreth 30 apo 40 mijë të punësuar në sigurinë shoqërore, kjo shumë sot është e dyfishuar. Dhe kjo është një shifër shumë domethënëse, po të kemi parasysh gjithë
punën që ne kemi bërë për ta shëndruar Elbasanin si pjesë të rëndësishme të aksit ekonomik Tiranë-Durrës-Elbasan. Dhe gjithë ky aks ekonomik është një aks i shëndosh transformimi dhe atraksioni për investime. Ne kemi plot kompani, do kemi kohë të diskutojmë, por edhe ndoshta në ditë e tjera të këtyre diskutimeve që bëjmë, se cilat e gjenë Elbasanin si destinacionin më të rëndësishëm të investimeve për ta. Faleminderit dhe besoj që për shkak të Covidit e visi nuk mund të ishte dot me ne, po në aspektin shëndetësor është shumë mirë dhe më lejoni t'ia jap fjalën kolegës time e Evis Kushit, ministres së arsimit, por edhe deputetes Elbasanit. Përshëndetje të gjithëve dhe shumë faleminderit për këtë mundësi. Unë fakt për vetë kushtet në të cilat ndodhem e karantinuar bashkë me familjen prej disa ditësh. Dua ta nis me një apel të fortë në fakt për të gjithë ata që na ndjekin, që të vazhdojmë të jemi vigjilent dhe të respektojmë rregullat, sepse kjo është mënyra më e mirë jo vetëm për të ruajtur shëndetin tonë dhe të familjarëve, por është patjetër dhe detyrim qytetar, detyrim që kemi ndaj shoqërisë, një sakrificë që duhet ta bëjmë të gjithë pikërisht për të mirën e përbashkët. Në lidhje me bashkëbisedimin sot, së pari mirëser dhe kryeministër në Elbasan, e vlerësoj këtë lloj formati dhe jam e bindur që nëse nuk do të ishte kjo situata e pandemisë që na kushtëzon në një format kaq të kufizuar, unë besoj që nëse do ta zhvillonim këtë takim në një vend, në një shesh të hapur, sot do të kishte shumë e shumë qytetarë që do të donin të bashkoheshin i bashkëbisedimi, për shumë arsye. Së pari sepse qytetarët e Elbasanit janë dëshmitarë të sa punëve, sa investimeve janë bërë këtu në vitet e fundit. Është transformuar rrënjësisht Elbasani dhe natyrisht që qytetarët janë mirënjohës për këtë. Po së dyti që është dhe akoma më e rëndësishme, qytetarët e Elbasanit, ashtu si kurse dhe të gjithë Shqipërisë, kanë akoma pritshmëri të larta në mandatin e tretë. Dhe prandaj duam të dinë cili është vizioni i kryeministrit, vizioni i qeverisë, cilat janë projektet që do të zhvillohen në të ardhmen në 4 vitet e ardhshme. Në fakt, unë nuk dua të zgjatem shumë, sepse sot vëmendja duhet jetë tek qytetarët, për pyetje, për shqetësime, për gjithçka që ata kanë në lidhje me mandatin që vjen, por dua të them dhe këtë, që ne e dim shumë mirë që janë bërë shumë punë, janë bërë shumë punë Elbasan, janë transformuar rrënjësisht infrastruktura rrugore, janë rikonstruktuar shkolla, janë rikonstruktuar qendra shëndetësore, është transformuar Spitali Elbasanit, madje nëse ka një institucion që bën qartë diferencën midis të djeshmes dhe të sotmes, është pikërisht Spitali Rajonal Elbasanit. Dhe pikërisht për të vazhduar këto punë, për të vazhduar reforma, na duhet mandati i tretë, jo si qëllim në vetvete, por pikërisht për të vazhduar këto punë, për të finalizuar këto reforma të rëndësishme. Kështu që pres me padurim sot që të dëgjoj nga gjithë qytetarët që kanë ftuar në këtë bashkëbisedim, çfarë shqetësime kanë, çfarë pyetje kanë, çfarë pritshmëri kanë, por dhe çfarë sugjerime kanë. Natyrisht që ne jemi të hapur për sugjerimet që ata kanë në lidhje me punët që do të bëjnë në të ardhmen. Kështu që faleminderit dhe bashkëbisedim të mbarë. Avis, përshëndes nga larg dhe uroj që të jesh në momentet e fundit të kësaj situate të pakëndshme me Covidin dhe që sa më shpejt të dalësh dhe të marrësh frymëllirisht për të vazhduar punën si zakonisht. Nga anë tjetër i falenderoj të gjithë të pranishmit dhe besoj që nuk është nevojshme të zgjatem për të përshkruar qëllimin e këtij komunikimi apo funksionimin e këtij formati, sepse mahamendja që
e keni ndjekur edhe nga cikli i deritanishëm i këtyre komunikimeve në të tjera qytete që bëhet fjalë për një mundësi që reciprokisht i japim njëri tjetrit për të dëgjuar dhe për të shprehur opinionet, po natyrisht në radhë parë një mundësi që na jepet ne, mua dhe kolegëve që janë bashkë me mua këtu për të reaguar drejt për drejt ndaj çfarë do shqetësimi, pyetje apo edhe kritike ose ankese që ju mund të keni. Duke kërkuar që në këtë bashkëbisedim të jeni plotësisht të hapur edhe të drejt për drejt dhe që këtë bashkëbisedim të ketë pikërisht tonin e një bisede të lirë mes miqë kur takohemi për të diskutuar për atë që kemi të përbashkët jetën në komunitet, jetën në vendin tonë dhe në botën ku jetojmë, po ju kaloj pa humbur kohë fjalën dhe jemi këtu që të ndjerim maksimumin nga kjo bisedë duke prekur sa më shumë tema dhe duke ju dhënë mundësinë të gjithëve që të marrin pjesë. Faleminderit kryeministri, faleminderit Gledian dhe Balla. Unë quhem Elvis Kotherja, jam profesorësi i kompanisë Elite Travel Group, e nxjerrë përgjithshëm. Dhe arsye pse sot jam këtu është që të diskutojmë lidhje me edukimin profesional, sepse është një nga pikat më të nxehta të paktën për garancinë dhe për tarën e investimeve në turizëm, por edhe në sektor të tjerë. Kemi filluar bashkëpunim me shkollën profesionale, sepse Elbasani ka 5 shkolla profesionale që 3 janë në Elbasan, 2 janë në Elbasan, 1 në Cerek dhe 2 shkolla social-kulturore. Kemi filluar në 2018 me 10 student fillimisht që kanë bërë internship në kompaninë tonë. Në 2019 kemi shkuar diku ke 25 student, sot jemi me 70 student, megjithëse jemi në një periudhë shumë vështirë, le të themi, me pandeminë. Vullnetin edhe le të themi nga institucionet, nga le të themi nga reforma e re që është bërë me AKP-n, vullneti nga institucionet është shumë pozitiv. Ka leadership, ka dëshirë të mirë për të punuar. Shkollat nga ana infrastrukturore janë goxha, le të themi mund të shikojnë çdo kush që shikon vet. Mësuesit janë, shpenzimet bëhen, nxënësit janë gjithë për t'u lavdëruar pavarësisht se biznesi prap në një bashkëpunim që kemi bërë bashkë me Bashkinë Elbasanit, kemi bërë një pyetësor me 14 biznese pilot, gjithë janë të gatshëm që të bashkëpunojnë për internshipet. I vetmi shqetësim që kam është ndarën është kush është, nëse do ndodhin dhe një, le të themi ky është proces dhe pak a shumë përfërsohet ati modeli dual në Gjermanë. Dy komponentë më gojnë që janë kurrikulat dhe bashkëpunim me biznesit. Në 4 vitet e arshme, ose le të themi në afat gjatë, nëse diçka ndodh, kush është garancia juaj si le të themi në drejtim që këto gjëra të vazhdojnë të ecin siç duhet. Kjo na intereson. Nëse diçka ndodh në kuptim. Pjesë, le të themi me pjesën e kurrikulave dhe pjesën institucionale, sepse janë nuk janë të gjitha në një sinkron në një mënyrë. Se AKP është okay, është institucion që funksionon shumë mirë dhe ajo që ka nisë para 2008 me projekte është bërë gjitha bashkë dhe bën sens. Mirë, po ideja është në qëse ndodhë dhe reziku të drejtohemi që të të zidhëm me këte ide. Këtu mba se më ndimon edhe visi për të zgjeruar pak përgjigjen, sepse pyetja praktikisht prek një aspekt që për ne ka qënë qysh në kryet e herës një aspekt shumë i rëndësishëm i gjithë reformës në arsim. Rilindja e shkollave profesionale që ju jeni dëshmitarë që ishin kata ndisur si s'ka më keq, ishin faktikisht si zgjatime atavike të sistemit nga e shkura, por s'kishin asnjë lloj infrastrukture, s'kishin asnjë lloj vëmendje dhe
në të vërtet shërbenin më shumë si rifugjo për ata cilët ishin në nxënësit më dobët ose në nxënësit më pa ambicie ose pa mundësi ose le të themi kategoria e nxënësve që shkonte në këto shkolla thjeshtë për të vazhduar shkollën. Ne me njëherë synuam një ndryshim të sistemit në radhë parë, duke ju referuar sistemi dual gjerman, që po jo vetëm gjerman, po i referuam gjermanisë, sepse aty është krijuar dhe një model që e ndjekin pastaj shumë vende tjera, që ka në themelin e vetë ecjen në dy kursi paralele, në shkollë edhe në një sipërmarrje, dhe që jep mundësi reciprokisht individit dhe sipërmarrjes që të ndërveprojnë në interes të përbashkët, pasi sipërmarrja fillon edhe rekruton vajza dhe djem qysh në bankat e shkollës, duke ju krijuar kushtet që ata më njerë pastaj pas shkollës të mund të përfshihen në tregun e punës. Dhe le të themi që edhe në këtë aspekt, si në çdo aspekt tjetër, si në çdo sektor tjetër, jemi në mes rrugës. Jemi në mes rrugës, të dhënat janë pozitive, janë inkurajuese, por janë të pamjaftueshme për të thënë që kemi një sistem të arsimit profesional që është i organizuar dhe i konsoliduar në çdo hall të vetëm. Një e dhënë shumë inkurajuese është që nxënësit që mbajnë arsimin profesional thithen nga tregu i punës shumë më lehtë dhe në një masë më të madhe se sa ata që mbajnë shkollën e mesme, por edhe në krahasim ata që mbajnë universitetin, nxënësit që mbajnë arsimin profesional kanë një avantaj në rastet kur të flitet për ato zanate që kërkohen nga tregu. Ajo që ne jemi në diskutim tani dhe që po ja kaloj fjalën e Visit për ta shtjelluar pak, është krijimi një tjetër halke që të munguar në sistem i halkës kolegje profesionale, për të pasur një tjetër mundësi dhe një tjetër nivel të mundshëm për nxënësit, të cilët mund të rrisin dijet e tyre dhe mund të rrisin aftësitë e tyre duke kaluar në ato kolegje profesionale që janë si thuash një si hapësirë ndërmjetme midis shkollës mesme dhe universitetit. Dhe kjo ka edhe potencialin tjetër dhe adreson një tjetër nevojë që ne kemi, që të mprehim, si të thuash, profilin e arsimit lartë, duke e dekurajuar tendencën e universiteteve për të shtuar programe cilat faktikisht janë programe që në pjesën më të madhe të tyre nuk lidhen me tregun. Janë programe që shtohen kryesisht nga instikti i brendshëm i trupeve universitare për t'i mbijetuar konkurrencës dhe për të mundësuar vazhdimësinë, në vend që të rimendojnë të gjithë mënyrën e funksionimit dhe t'i kthehen pikërisht atyre drejtimeve që përputhen me tregun. E visë, nëse më ndimon këtu, do t'isha më njësë. Po, së pari, me qënë se Elvisi përmendi pjesën e kurrikulave, unë doja të theksoja që në fakt gjatë viteve të fundit është bërë një reformë shumë rrënjësore për sa i takon kurrikulave. Në të gjithë arsimin bazë, kemi kaluar në kurrikulën e bazuar në kompetenca. Dhe vitin e kaluar,
ishte viti i parë ku u zbatua plotësisht në të gjithë arsimin ton para universitar, kurrikula e bazuar në kompetenca. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Tani sfida e radhës mbetet që kjo të reflektohet edhe në universitet, në arsimin e lartë. Sidomos tek pjesa e mësuesisë pastaj, po ndërkohë ne jemi më të fokusuar tani tek pyetja për sa i takon arsimit profesional dhe veçanërisht për arsimin profesional. Unë doja të theksoja që në Elbasan arsimi profesional është fuqizuar sepse kemi dy shkolla të rikonstruktuara, jo vetëm si godina, por që kanë edhe laborator e mjete moderne, duke ofruar shumë mundësi për arsimim me cilësi, po dhe për punësim më pas të diplomuarve. Shkollat madje kanë marrëveshje me shumë biznese, dhe gati statistikat që kemi dhe 55% e nxënësve që diplomohen në dy shkollat profesionale të Elbasanit, punësohen me njëherë, pra përfshihen në tregun e punës me njëherë që në vitin e parë. Një pjesë e tyre vazhdon më pas edhe arsimin e lartë. Ndërkohë që në vazhdimësi, ne patjetër që do ta mbështesim arsimin profesional duke investuar dhe në infrastrukturë, por dhe duke u përshtatur sidomos me nevojat e tregut të punës, sepse kjo ka qenë gjithmonë problematik, që dhe me Elbisin e kemi biseduar shpesh, që bizneset akoma hasin vështirësi për të gjetur profesionistë të aftë, për të gjetur teknicien të aftë në fushat të ndryshme. Për shembull, dy fushat rëndësishme, si që është anglishtja dhe kodimi, ne do t'i kemi shumë prioritet në vitet në vazhdim për t'i përfshirë, sepse janë pikërisht këto degët e kohës, janë këto programet e kohës, profesionet e kohës, që janë të domosdoshme pa tjetër që ne t'i përfshim në kurrikulat e shkollave profesionale. Për shembull, kemi aktualisht edhe në Elbasan, kemi disa shkolla ku dhe me ndihmën e partnerëve tanë, siç është UNICEF-i, po dhe British Council, po aplikojnë projekte shumë të mira që lidhen pikërisht me kodimin, për t'i dhënë nxënësve aftësi, jo vetëm digitale, po aftësi që lidhen me kreativitetin e tyre. Dhe po aplikohen shumë mirë, vetëm para pak ditësh ne kemi qenë një vizitë në shkollën Hamit Mollisi, ku vërtet kemi parë një situatë nxënësit që aqë shumë të motivuar, madje nxënësit e klasave fillore, sepse ky është dhe objektivi ynë, që këto aftësi të fillojnë që në moshat vogla, që në moshat reja, tek nxënësit. Nuk e di, ne në fakt do të vazhdojmë edhe projekte bashkëpunimi me universitetet të huaja, edhe për kolegjet universitare, që sa po i përmendi dhe kryeministri. Për shembull, një nga projektet që kemi më të shpejta është për të sjellë Universitetin Teknik të Stambollit, që është një nga universitetet më të mira dhe që pa tjetër do t'i japë mundësi studentëve shqiptarë që të diplomohen në një nga universitetet më të mira të botës, por me një kosto më të ulët. Dhe madje këto universitete që ne të shpresojmë pra ti kemi së shpejti në Shqipëri, filialet e tyre, do t'i shërbejnë jo vetëm studentëve shqiptarë, por dhe studentëve të tjerë të rajonit, duke si kështu dhe zhvillim tjetër, sepse natyrisht nëse vinë student të tjerë nga vendet e rajonit, pa tjetër që do të sjellë dhe zhvillim tjetër ekonomik. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Kladja Shuli, jam e para e portalit Infermier për Shqipërinë dhe së fundmi jam e mëruar si infermier e pranë spitalit rajonal Elbasan. Pyetja që do doja t'ju bëja në fakt ka të bëjë me një nga tematikat më të përfolur atë kohëve të fundit do thosha, por edhe më të rëndësishme, siç është vaksinimi. Ju thatë që do vaksinohen personalitetet, por përse po bëhet ky diferencim në vend që të vaksinohen të gjithë 80 vjeçarët? Faleminderit për pyetjen, sepse jemi mundësim të sqaroj edhe një herë tjetër që flas për personalitete 80 vjeçare. Pra nuk bëhet fjalë për personalitete jashtë kësaj kategorie, po bëhet fjalë për të filluar vaksinimin e 80 vjeçarëve me disa personalitete që janë
80 vjeçar. Dhe për të, si thuash, dhe një mesaj solidariteti me ta, një mesaj për kujdesje për ta, sepse e vëre edhe me një farë kështu sekëldije që kur këta njerëz ndajnë nga jeta, ka një moment lot derdhje dhe një moment rrjedhje fjalësh e fjalimesh për ta, që nuk më ha mendja se do të dukeshin më bukur nëse ne të duhet përballeshim larg qoftë me humbjen e ndonjërit prej tyre për shkak të mungesës së vaksinës. Dhe nga ana tjetër edhe për të shfrytzuar pozitivisht imazhin edhe influencën e tyre tek njerëzit në kushtet kur vaksinimi është një fushat kudo, që do thotë vaksinimi ka dhe një aspekt tjetër që është fushat e vaksinimi ka dhe një aspekt tjetër që është sensibilizimi dhe lehtësimi i barës psikologjike të atyre që dyshojnë tek vaksina apo mendojnë që vaksina është e dëmshme apo është produkti një konspiracioni botëror për të eliminuar gjendjen njerëzore etj. Marrëzira si këto. Pra fillojmë me kategorinë e 80 vjeçarëve. Dhe të parët, po, faktikisht, nuk janë as të parët me diferencë, janë të parët në një ditë të parë ku do të vaksinohen edhe të tjerë që janë njerëz zakonshëm, po fillon me ta në mënyrë simbolike, në mënyrë, si thuash, shëmbullore për të vazhduar me tjerët. Është bërë një reagim shumë i padenjë, shumë mizerabël, dhe thosha, lidhur me këtë nga njerëz që kanë mundësinë të komunikojnë me publikun dhe që shpërdorojnë rëndom këtë mundësi, duke u përpjekur që edhe këtë rast ta shfrytëzojnë për të shfryrë mbledhjen e tyre ndaj qeverisë, ndaj me, por kjo nuk është e lejmë, mendoj unë. Edhe sikur të bëj fjalë për disa njerëz që mbase nuk ishin 80, por ishin 79 apo 78, por njerëz që i kanë dhënë kësaj shoqërie dhe njerëz që kanë kontribuar, kanë sakrifikuar për të krijuar vlera në këtë shoqëri, unë nuk besoj se do të ishte denjë që të ngrihej gjithë kjo stuhi në gotë kur bëhet fjalë për në fakt disa 10 persona që në peshën e përgjithshme të volumit të vaksinave që do të bëhen janë disa pika ujë ndet. Po, dikush nga ekrani, vetëm shtypeni mikrofonin që ta merrni fjalën. Po, përshëndetje, jam Asim Sula, ekspert në fushën e bujqësisë dhe drejtues teknik i Federatës Bujqësore Elbasan, e cila merret me prodhimin dhe marketingun e vajtullirit ekstravergjine. Së pari doja të komplimentoja qeverinë Rama për politikat e ndjekura dhe masat e rëndësishme që ka marrë me ndikim ekonomik në biznes shqiptare dhe sidomos në fushën e bujqësisë. Dhe pa humbur kohë, doja të pyesja kryeministin, se cili është vizioni juaj dhe çfarë politikash do të ndjekësh në të ardhmen për të lehtësuar dhe ndihmuar akoma më shumë fermerët dhe për të dhënë impulse të reja bujqësisë shqiptare. Suksese dhe shumë faleminderit. Përshëndetje, faleminderit për fjalët e mira. Besoj që në sektorin e bujqësisë, si në çdo sektor tjetër, ne meritojmë kritika,
por besoj po ashtu që edhe disa fjalë mia nuk janë pa vend, pasi në bujqësi ka pasur një hop të rëndësishëm gjithmonë krahasuar me nga jemi nisur edhe jo krahasuar me ku duam të mbrim. Jemi në mes, jemi në një proces dhe unë dua ta risjell në vëmendje juve si njëri i interesuar dhe për drejtë mbas se keni dëgjuar, po mbas se shumë të tjerëve nuk ja u ka mbajtur veshin, le të themi, ju ka shpëtuar dhe duhet ta përsëris pa u lodhur një shifër. Sepse është një shifër, domethënë se për të gjithë ata që ose nuk e njohin sektorin sepse janë larg këtij, ose më keq akoma mendojnë që bujqësia ka marrë fund, që fshati ka marrë fund, që gjithçka ka marrë fund e tjerë e tjerë, me perceptime të krijuara nga kontakti me fshatin përmes kanaleve, portaleve, socialeve, apo të ushqyera nga mlefi politik. Shifra është kjo. Sot Shqipëria punon dyfishin e tokës që punon të para 7 vjetësh. Dhe besoj që është domethënëse. Para 7 vjetësh, në Shqipëri punoheshin rreth 125 mijë hektar tokë. Sot punohen rreth 230-240 mijë hektar tokë. Jemi pra në kushtet e një përmbysje në këtë aspekt. Një përmbysje e madhe që ka arë si rezultat në radhë parë i punës bërë nga qeveria për të çuar ujin në parcela. Në parcela që ishin aty, ishin ndjerë për shumë vitesh, jo sepse njerëzit nuk donin, por sepse e kishin pamundur për shkak se të gjitha ato sistemet e ujitjes ishin jashtë përdorimit si pasojë mos mirëmbajtjes për vite të tëra dhe si pasojë blokimit kanaleve ujitse, ashtu si të kanaleve kulluse që sillin pastaj pasojë katastrofike me përmbytje biblike krejtësisht të pa nevojshme, po themi, sepse në një pjesë madhe tyre ishë rezultati i kësaj situatë. Kjo është dhe një shifër që duhet ju thotë diçka atyre që detyrojnë të dëgjojnë disa që sot pretendojnë se do ndalojnë trendin e largimeve nga vendi të njerëzve dhe do t'i kthejnë gjithë shqiptarët më njëherë në vend me recetat e tyre çuditëbërëse, sepse ishin ata cilët i lanë djerë tokat e Shqipërisë duke mos i dhënë asnjë ndihmë njerëzve atje që u për të çuar ujin. Ky është vetëm një shembull. Ka shembuj të tjerë plot nga sektori, po unë nuk dua t'u lodh me këto, dua vetëm të shtoj këtë gjë që ne sot nuk jemi më si që ishim disa vite më parë vendi i fundit në rajon për kapacitetin thithës të fondeve të Bashkimit Evropian për bujqësinë, që janë një burim kryesor financimin për bujqësinë për gjitha vendet e rajonit, po jemi vendi i parë në rajon, sepse kemi transformuar Agjencinë e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural, kemi transformuar qasjen dhe mënyrën e organizimit për të adresuar këtë burim të rëndësishëm financimi, dhe kemi transformuar në një mënyrë të konsiderueshme, edhe pse jo plotësisht, marrëdhëniet me sipërmarrjen në fshat, duke krijuar sinergjira që kanë sjellë si rezultat projekte të besueshme që janë financuar. Rruga e bujqësisë është një rrugë e vështirë, është një rrugë me sfida shumë komplekse, por tani më është një rrugë e hapur. Dhe besoj që
edhe masa e fundit e naftës pa asnjë taks për fermerët do të ndihmoj shumë në ulje e mëtejshme të kostove dhe në rritje e mëtejshme të kapaciteteve të vëna në dispozicion nga njerëzit për të rritur prodhimin. Dhe po e mbyll me një tjetër shifër që është po kaj do me thënë se ne për para disa vitesh kishim një raport si vënd 1:7 të eksportit me importin të prodhime bujësore. Pra, eksportonim 1 dhe importonim 7. Sot eksportojm 1 dhe importojm 3. Që do thot është përgjysmuar vlera e importeve, sepse është rritur vlera e prodhimit vendas në tregun tonë. Dhe është rritur vlera e eksporteve. Faleminderit. Përshëndetje, jam Denis Aslani, student master në degën inxhinierie informatike. Programi praktikave të punës si pjesë e paktit për universitetin është një mbështetje e rëndësishme për punësimin e trimve, por ne si student kërkojmë që ky program të zgjerohet më dhe më shumë edhe në qytetet jashtë Tiranës, sepse shumica këtyre kuotave ofrohen në Tiranë. Po, në fakt, programi kombëtar i praktikave të punës është konsoliduar nga vitin vit dhe është mirëpritur nga gjithë studentët si një mundësi shumë e mirë për një përvojë profesionale brenda administratës publike apo dhe në institucione të tjera qendrore, vendore, të pavarura, shoqëri tregtare e kështu me radhë. Çdo vit janë rreth 1000 studentë që marrin një përvojë të tillë pune dhe 200 më të mirët prej tyre u ofrohet punësim direkt nëpërmjet një kontrate, një vjeçare. Nga 200 më të mirët, pra. Ndërkohë që si çdo vit dhe vitin e kaluar, 210 praktikantë me performancën më të mirë janë punësuar me kontrata një vjeçare në institucione të ndryshme. Ndërkohë që studenti ka të drejtë, sepse edhe ne kemi konstatuar që pjesa më e madhe e këtyre kuotave janë në Tiranë, sepse procedura është e tillë që Ministria e Arsimit shpall thirrjen dhe janë vetë institucionet që shprehin gatishmërinë e tyre për të marrë student praktikant në institucionet e tyre. Ndërkohë që ne duhet punojmë më shumë dhe unë bashkë me institucionet të drejtoj angazhohem që të punojmë më shumë për të komunikuar, për të kontaktuar me institucionet që janë jashtë Tiranës. Qofshin këto institucione shtetërore, po dhe private, në mënyrë që këto institucione të jenë të gatshme për të pritur studentë për praktikat të ndryshme punësimi. Ndërkohë që nuk duhet harrojmë që pakti për universitetin ka sjell edhe punësimin e ekselentëve në administratën publike, janë 710 student ekselent, dhe kur them student ekselent, nënkuptoj studentët me mesatare mbi 9, të cilët janë të punësuar me kontrata një vjeçare në institucionet të ndryshme. Në përmjet platformës punëtëmbar.gov.al dhe 372 prej tyre janë punësuar në shërbimin civil me një kontrat pa afat. Pra janë mundësi shumë të mira qoftë përsa i takon praktikave të punësimit, po qoftë edhe punësimi i ekselente për të gjithë studentët. Sidomos programi i praktikave të punësimit është një proces që krijon një urë shumë të mirë bashkëpunimi midis administratës dhe gjithë studentëve që aspirojnë të bëhen pjesë e saj. Pra një urë ndërveprimi që ka një përfitim reciprok nga të dyja palët. Edhe njëherë përsëris që ne si ministri do të angazhohemi pikërisht për këtë arsye që dhe institucionet jashtë Tiranës dhe shoqëritë dhe bizneset të bëhen pjesë e këtij programi dhe t'i ofrojmë mundësinë pra edhe studentëve të diplomuar që jetojnë në qytete të tjera që ta shfrytëzojnë këtë mundësi.
Po. Përshëndetje. Unë jam Loksa Gjoka. Jam përfaqësues e shoqërisë civile dhe më saktë vi nga Forumi Gruas Elbasan, e cila është një shoqatë që prej vitesh punon në fushën e mbrojtjes drejtave të grave dhe vajzave, në arritjen e barazisë gjinore, por ne ofrojmë dhe shërbime konkrete në favor të grave me probleme dhune dhe sociale, shërbim psikologjik, ligjor, falas dhe akomodus, dhe së fundmi morën dhe licencën nga Ministria e Drejtësisë për të ofruar shërbim ligjor falas për gjithë qytetarët e Elbasanit dhe më gjërë në qarkun e Elbasanit, që nuk kanë mundësi të bëjnë pagesat në shërbimet ligjore. Por ne kushtojmë shumë rëndësi dhe takimeve ndërgjegjësuese në komunitet dhe në terren. Dhe nisëm nga përvoja dhe praktika jonë e punës, qoftë me gratë dhe vajzat që na vinë direkt në shërbimet tona, qoftë në takimet që ne bëjmë, ne shikojmë se ka shumë probleme sociale. Dhe pyetja ime në këtë kontekst do ishte cilat janë politikat kryesore të platformës suaj në zbutjen e problemeve sociale që kanë gratë, por edhe familjet e tyre. Tashmë dihet edhe nga ju është pranuar një gjë e tillë që gruaja ka rol zhvillues dhe në përparim në familjes, por edhe të shoqërisë dhe të mbarë vendit. Faleminderit dhe suksese. Shumë faleminderit. Unë fakt këtë nuk e kam pranuar, po e kam promovuar me sa kam pasur fuqi si një bindje thellë që një shoqëri, një vend, një shtet ku ka një mungesë ekuilibri gjinor është një shoqëri, është një vend, një shtet i dënuar të çaloj rënd dhe të mos qëndroj dot në ekuilibër. Nga ana tjetër, ne kemi bërë, besoj unë, hapa gjigant në promovimin edhe në integrimin e grave dhe të vajzave në përfaqësim, duke krijuar kushte që nga kuvendi Shqipërisë sot tek këshillat bashkiak, pamja tjetë rrënjësisht e ndryshme nga e që ishte për para një dekade. Ana tjetër, qeveria jonë është në 5 parat në klasifikimin e Kombëve të Bashkuara për barazinë gjinore dhe është në një shoqëri shumë të mirë atje në ato 5 vende. Sigurisht që këto janë shumë të rëndësishme, por janë absolutisht pamjaftueshme dhe unë bie dakord me ju që problematikat në këtë aspekt janë jo të lehta dhe shqetësimet janë jo të vogla. Ne kemi bërë vërtet shumë përpjekje me shumë sinqeritet dhe me shumë dëshirë që gjërat shkojnë drejtimin e dur, duke filluar që nga korniza ligjore për dënimin e dhunës ndaj grave, dënimin e dhunës në familje, duke vazhduar pastaj me incentivat e ndryshëm që kemi vendosur qysh nga ndihma ekonomike që ju jepet grave si krye familjare, edhe kur krye familjare ish burri, po themi, apo duke vazhduar më tutje me përpjekjet për të mbështetur iniciativa që vijnë nga gratë. Një nga pikat që ne kemi besim se do të sjell rezultate të reja në këtë drejtim është mbështetja e
si përmarjes së grave. Po, kur them si përmarjes së grave që në nivelin më bazë, kemi shumë gra në Shqipëri që merren me artizanat, kemi shumë gra në Shqipëri që janë përfshira në rrjetet të ndryshme pune, në funksion të iniciativet të ndryshme private që mund të mbështeten dhe ne do t'i mbështesim në mënyrë specifike. Kemi shumë gra që janë të gatshme të përfshihen në projektet e agroturizmit, në projektet e sipërmarjes që nuk ka nevojë t'i kalojë domosdoshmërisht kufit e shtëpisë apo kufit e një zone caktuar komunitare, një lagje, një fshati, sepse ka potencialin të organizohet aty brenda dhe të prodhojë të mira materiale. Po punojmë për të hartuar një kornizë të kësaj natyre me akses në disa portofole, po themi, të shtetit, ku një vëmendje veçantë kushtohet pikërisht iniciativave të grave dhe promovimit të kësaj mundësie për gratë dhe për vajzat. Nga ana tjetër, besoj që është e pandashme kjo me pjesën që ka të bëjë me fëmijët, edhe rritja e zjerimi i hapësirës dhe i mundësive për aktivitet social komunitar të fëmijëve është një domosdoshmëri e madhe. Ne kemi ne shohim që në Shqipëri ka ndryshuar shumë në shumë realitete urbane situata me kopshtet, situata me shkollat, situata me këmbët e lodrave, por këto nuk mjaftojnë. Këto nuk kanë se si të mjaftojnë. Duhet të krijojmë më shumë hapësira dhe duhet të japim më shumë mundësi fëmijëve dhe përkatësisht të krijojmë më shumë kushte që socializimi i fëmijëve, djemë dhe vajza, të ketë një cilësi më të lartë dhe kjo të krijoj sigurisht edhe një bazë më të mirë për të nesërmen e vajzave që rriten, bëjnë adoleshente, pastaj shkojnë pastaj në një moshë që janë për të dalë në jetë dhe për të dalë në punë. Tema është e jashtëzakonshme, është të jetë komplekse, por nga ana tjetër progresi i bërë është i mjaftueshëm vetëm për të pasur vetdijen që mund të bëhet shumë progres, jo për më shumë se kaq, që duhet të jem shumë i sinqertë dhe shumë realist. Kjo nuk është një temë me cilën mund të spekulohet politikisht, është një temë që prek një nga pikat më të thella të organizmit ton shoqëror, edhe një pikë shumë delikate në aspektin njerëzor. Kështu që thash, progresi i bërë mjafton vetëm për një gjë, që të vetëdijsohemi që mundësia për progres është aty dhe potenciali i progresit është aty, por jo për të thënë që progresi është i mjaftueshëm në asnjë mënyrë. Përshëndetje, zoti kryeministër. Përshëndetje. Unë jam Rilson Boçi. Prej shumë kohësh menaxhoj biznesin e familjes time, Hotel Kurativ Boçi, cili ndodhet në komunën Trena. Turizmi mjekësor ka arritur deri në 40,000 vizitorë në vit. Pyetja ime është, a do ketë mbështetje për këtë sektor në të ardhmen? Faleminderit dhe sukses. Duke qenë se Taulanti është një përfaqësues shumë aktiv i
i komunitetit si deputet, edhe duke qenë se është marrë specifikisht edhe me këtë fush, po themi, që është stimulimi sa më shumë i turizmit përmes atyre elementeve që janë më specifik për zonën, që nga agroturizmi deri tek pikërisht turizmi shëndetësor. Unë po e kaloj te Olandit fjalën që të thotë diçka më shumë në këtë drejtim, sepse në fund fundit duhet të dini edhe diçka tjetër, që programet tona, planet tona të veprimit brenda kornizës një vizioni të caktuar hartohen duke pas parasysh në vazhdimësi eksperiencën dhe njohjen e terrenit dhe e karakteristikave të terrenave të ndryshme të Shqipërisë nga ana e përfaqësuesve tuaj, deputetëve. Unë kërkoj ndjesë që kur fola në fillim nuk e përmenda Treganin, edhe pse bie dakord që në ka një destinacion më të rëndësishëm turistik qargun ton, Tregani është numri 1 për shkak të pasurisë natyrore të ligjave dhe të një eksperiencë gati një shekullore në shfrytëzimin e ligjave të kësaj zone. Nuk bie dakord asnjëherë me këtë historinë që çfarë do bëni, pa thënë edhe çfarë kemi bërë në fakt për sektorin, për sektorin turizmit dhe çfarë bëm edhe këtë vit. Pjesa më e madhe e gjithë bizneseve të Treganit janë bizneset vogla. Të regjistruara si bizneset vogla, të cilat pjesa më e madhe nuk e kalojnë xhiron 100 milion lek, dhe që lajmi mirë për ta është që TVSH-ja 0 nga janari, dhe lajmi mirë për gjithë tjerët, sepse janë më të mëdhej, nuk e kalojnë 140 milion lekshin, edhe tatim fitimi 0. Pra, po e filloj me qa kemi bërë, qa është në realitet. Bashkë me kryetarin e bashkisë, ne kemi një projekt të rikualifikimit urban të qendrës Treganit, e që presim pas zgjedhjeve të bëhet aktiv i gjithë projekti për ta transformuar zonën. Ajo që unë dua dhe që është ëndra ime është që në Tregan të kemi një emër të madh të turizmit, do e quaja mjekësor. Pra, edhe pse unë pothuajse e njoh të gjithë supermarketit në Tregan, të cilët operojnë në këtë sektor, ajo që na duhet të ngrem pak nivelin. Pra, me nivelin që kemi aktualisht, kemi zaruar gjithë tregun e brendshëm dhe atë të Kosovës dhe të Maqedonisë. Nëse ju tha 40.000, 30.000 kemi nga Kosova dhe Maqedonia, vetëm 10.000 kemi nga Shqipëria. Por nëse duam realisht të shkojmë në një nivel tjetër, ku vinë edhe gjermanët, norvegjezët apo pjesa tjetër e Evropës Veriut, ne duhet ta ngrejmë nivelin. Dhe ne në fakt kemi disa projekte, cilat janë dhe duhet kuptojmë që nuk mund t'i bëjë qeveria, duhet t'jenë si përmarsit privat ata që t'i sjellin, dhe t'i ne mbështetja jonë është aty, që ne të krijojmë 2-3 qendra ose edhe ata që janë të zhvillojnë qendrat e tyre me një cilësi tjetër. Pra, qof nga niveli i akomodimit, ja ku keni Elvisin, është operator turistik. Unë nuk besoj që një turist gjerman është i gatshëm të vi sot të bëj të shfrytëzoj turizmin balnear që kemi aty, nëse ne nuk rrisim kapacitet. Prandaj, për sa i përket Treganit, ne do të bëjmë pjesën tonë që lidhet me pjesën e infrastrukturës që të shon deri në Tregan dhe infrastrukturës aty, furnizimin me ujë të pishëm që e kemi projektin. Kemi bërë gjitha lehtësirat e mundshme fiskale, nuk mungon asnjëra prej tyre. Tani ajo që na duhet është edhe ju në bashkëpunim edhe po, dhe në kuadër të gjithë këtij projekti të madh zhvillimit të Elbasanit, dhe ju të ne të synojmë që të kemi 2-3 hotele aty, janë 40 aktualisht. Mos edhe më shumë, po 40 i dijon, po dy nga ato duhet i transformojmë, pra duhet rrisim nivelin. Nuk mund të qëndrojmë në qendra me 1-2 yje, por nëse duam që të rrisim kapacitet, duhet të shkojmë në... Dhe, po është i pjesë tjetër ajo. Pra ndaj i dashur, se ke dhe mbi emrin e një kolegë, ish kolegu tim deputet Partisë Demokratike, ti esh sigur që si ishte Tregani para 7 vite dhe si është sot, diferenca është
shumë e madhe, por sigurisht unë prandaj se nuk jam i kënaqur ku kemi arritur deri tani, dua që këtë mandat të kurorëzoj atë që thash më lart. Ne duhet domosdoshmërisht të krijojmë dy pole ose dy modele të zhvillimit në tregan, me njërin prej supermarketeve, nuk po them emrin se i duket si bën reklamë, unë komunikoj për ditë dhe i qëndroj çdo ditë ka koka sepse dua që çdo dhomë dhe çdo hapësirë aty të jetë e cilësisë më të mirë për të krijuar modelin e zhvillimit të gjithë treganit për treganin 2030. Përshëndetje zoti kryeministër. Jam Endri Verçani, mjek në shërbimin e urgjencës pranë spitalit Trajanal Elbasan që prej vitit 2015. Ky është shprehur që vlerësimi i mjekëve do të kryhet sipas punës. Kjo ndihmon sipas performancës së punës. Kjo sigurisht që ndihmon në motivimin e mjekëve dhe përmirëson shërbimin ndaj pacientëve. Por si do të realizohet kjo gjë më konkretisht? Atëherë kjo nuk është një shpikje ime apo jona, është një model i mirë njohur në mbar botën që bazohet tek autonomia spitalore, tek kthimi i spitaleve faktikisht në ndërmarje të cilat funksionojnë mbi bazën e performancës dhe kalojnë nga struktura pasive që bazohen tek një hierarki e parashkruar nga autoritetet shëndetësore dhe tek një nivel pagash i parashkruar dhe njëkohësisht i uniformizuar në një tjetër stat ku që nga organika deri tek shpërblimi organizohen në bazë të një parimi themelor që është eficienca dhe cilësia e shërbimit. Ne kemi folur për autonominë spitalore qysh në kryet herës dhe është pjesë e reformës sonë shëndetësi, por autonominë spitalore është e pakonceptueshme në kushtet kur s'ke spitale, po në vend spitaleve ke thjesht disa struktura të degraduara siç ishte Spitali Rajonal i Elbasanit deri përpara 7 kusur vitesh, kur s'ke linja furnizimi të tyre të konsoliduar, kur s'ke depo barnash, kur s'ke. Dhe kur ke vetëm një trup mjekësore, e cila punon në kushte krejtësisht të papranueshme, siç ka punuar për dekada, dhe gjithë performanca e spitalit lidhet thjesht vetëm me sakrificën, me përpjekjet, me vullnetin e mjekëve dhe infermierëve. Që të bësh autonomi spitalore, duhet të kalosh njëherë këtë fazë që ne sot mund them se jemi në pikën ku mund ta konsiderojmë thuajse të kaluar, jo krejtësisht kaluar, po thuajse të kaluar. Pra, rindërtimi infrastrukturës, riorganizimi brendshëm për të garantuar të gjithë furnizimin e spitaleve normalisht, krijimi i një klime pune normale dhe sigurisht edhe pajisja e gjithë sistemit me logistikën bazë. Tani është momenti për të filluar me autonominë spitalore dhe zgjedhja që ne kemi bërë për të mos bër hapa të gabuar që mund të kushtonin shumë në kohë, është që
spitalin Renald Fieri, spitalin Riri Renald Fieri, ta përdorim si një qendër transferimi dijeje dhe si një qendër pilot të autonomisë spitalore. Duke ju referuar një prej modeleve dhe një prej vendeve që kanë shkëlqyer në shëndetësi në dekadën e fundit dhe që kanë kaluar pikërisht nëpër këto faza, por jo në shekullin e shkuar, po themi, po faktikisht në këtë shekull. Sepse autonomisë spitalore kanë shumë vende, por janë vende që kanë një traditë shumë të gjatë, kanë një strukturë shumë të ndryshme, nga një pamja e tyre, nga një pamja dhe më thënë social-ekonomike. Janë vende që ne nuk mund të krahasojmë me to dhe nuk mund të riskojmë që të tentojmë modelet e tyre në mënyrë mekanike. Ndërsa Turqia është një vend që deri përpara 15-20 vjetësh e ka pasur sistemin shëndetësor në një gjendje realisht të keqe dhe ka pasur problematika të shumë të ngjashme me ato të sistemit ton deri përpara 7 kusur vitesh. Ne kemi avancuar në dy të parat, pra në rindërtimin e spitaleve, në organizimin e gjithë linjave të furnizimit tyre, në krijimin e një sistemi pune, por tani duhet hedhim të hap. Dhe funksionimi i autonomisë spitalore do të vihet si thua në jetë në spitalin Renald Fierit, do të shikohet me kujdes e curia, do të nxiren të gjitha mësimet nga praktika e drejtë për drejtë e punës aty dhe pastaj do të shtrihet në spitalet e tjera. Principi është shumë i thjeshtë. Nuk mund të paguhen njësoj 2 mjek që punojnë në një spital dhe njëri bën më shumë operacione, më shumë vizita, më shumë orë pune dhe tjetëri bërë më pak. Pastaj, si organizohet e gjithë kjo, kjo është një temë vete dhe nga në tjetër për të mos humbur në debat teorik, është shumë më e udhës që të ndjekim rrugën praktike të implementimit një modeli. Spitali i ri Renald i Fierit do të ketë një personel të përzier, pikrisht për këtë qëllim, do të vinë nga Turqia 50 persona, që nga menageri, tek sheve dhe pavioneve, tek mjek, specialist, tek kry infermier dhe infermier specializuar për proceset ndryshme, dhe do të ketë dhe 320 personel shqiptar, që do të përzidhen nga stafi turk, në bazë sigurisht do të përzidhen mes atyre që janë sot në sistem ose që janë sot në pritje përmes portaleve dhe pastaj do të ketë një periudhë kohe tranzicioni 1-3 vjet ku menaxhimi shqiptar dhe gjithë drejtimi shqiptar i spitalit do të përgatitet në proces, pra duke qenë pranë turqëve dhe duke marrë të gjithë dijen mbi funksionimin e modelit dhe njëkohësisht ky spital do të shërbej siç thash si pilot për Ministrinë e Shëndetësisë dhe për autoritetet e shëndetësisë për të parë funksionimin dhe për të prezantuar me këtë model edhe spitalet e tjera që do të kenë kontakt me spitalin e Fierit për të ndjekur eksperiencën, për të bërë vizita pune
dhe për të ndarë, si thuash, opinionet dhe për të përgatitur avash-avash për të kaluar në autonominë spitalore. Unë mendoj që në 4 vitet e mandatit tretë i kemi të gjithë kohën e nevojshme që ta kalojmë të gjithë sistemin tonë në një sistem autonomie spitalore dhe të japim mjekëve mundësinë që duke qenë në shërbim të publikut e para të mos kenë nevojë të kenë dhe klinika private, gjë që ngatron shumë gjithë punën, dhe të kenë mundësinë që në strukturën shtetërore të mund të kryejnë punë përtej orarit, të cilat janë punë që shpërblehen përtej rrogës. Paka shumë, kjo është mënyra si funksionon sistemi. Në princip, pastaj detajet i përkasin një diskutimi shumë më detajuar. Përshëndetje, zoti kryeminister. Mirë se ardhët dhe në Elbasan. Unë jam Diana Kasa, jam përfaqësuese e shoqërisë civile për qytetin e Elbasanit. Ndërkohë përfaqësoj një nga organizatat me një background 20 vjeçar në luftë kundër trafikimit të qenieve njerëzore dhe organizata që përfaqësoj është një nga që ofron shërbime rezidenciale të dedikuara për minoren dhe është e vetmja. Në fakt, unë gjej rastin që falenderoj si kryeministër, por dhe si qeveri që keni pasur vëmendjen e veçantë ndaj këtij target grupi, pra fëmijëve dhe çështjeve të trafikimit të qenieve njerëzore, duke financuar strezat, qofshin këto shtetërore, por edhe ato që përfaqësohen nga organizatat e shoqërisë civile. Në fakt, në këtë kontekst shkon dhe pyetja ime, gjatë mandatit, ju jeni duke kërkuar mandatin e tretë ndaj shqiptarve, çfarë konkretisht do i ofroni ju qytetarëve shqiptar në sidomos në reduktimin e problematikave sociale ekonomike të target grupeve në nevojë dhe aq më tepër target grupit më të fokusuar, pra viktimave të trafikimit, të dhunës në familje, por edhe atyre që janë në nevojë. Ju faleminderit. Shumë faleminderit. Unë besoj që përgjigja e kësaj pyetje qëndron tek domosdoshmëria për zhvillim tërësor, sepse nëse nuk i rrisim mundësit që kemi për të adresuar problematikat me cilat përballemi, është shumë vështirë që i adresojmë ato në mënyrë cilësore. Dhe këto problematika në mënyrë të veçantë janë problematika të cilat i kushtojnë shtetit në sensin financiar dhe përfitimin e këtij investimi shoqëria e merr në sensin moral, në sensin ligjor, në sensin demokratik dhe jo në sensin financiar. Pra janë investime të cilat kthimin nuk e kanë financiar, por e kanë shumë të rëndësishëm edhe kanë të pa zëvëndësushëm edhe të pa shmangshëm. Që do thotë që për t'i bërë të investime dhe për të bërë më shumë nga këto investime, du të kemi më shumë zhvillim, du të kemi më shumë të ardhura. Dhe për të pasur më shumë zhvillim, më shumë të ardhura, në radhë parë, ne du të kemi më shumë drejtësi. Në sensin e një vëndi ku shteti ligjor, ku shteti së drejtës konsolidohet gjithnjë më shumë. Çdo hap konsolidues në këtë drejtim është një hap më shumë në drejtim të rritjes të ardhurave. Dhe tek drejtësia besoj që ne kemi arsye që të jemi kryelart përpara njerëzve, por si se një pjesë e tyre e kanë padurimin e natyrshëm dhe të mirëkuptueshëm kaq të madh
dhe sensin e hakmarrjes për padrejtësitë shumë e shumë viteve, kaq të madh sa që nuk arrin dot që të fokusohen për ta parë që në fakt ajo që kemi bërë ne në këto vite për të adresuar nevojën për të pasur një drejtësi funksionale është historike. Është gjëja që mbase vlerësohet shumë herë më pak se sa ç'vlen në të vërtetë, ndër të gjitha gjërat që ne kemi bërë, për faktin se rezultatet e kërkuara nuk janë ende qartësisht të dukshme. Por mos harojmë që po çlirohemi nga dhuna e ftohtë dhe e heshtur, por shumë dëmtuese e një kaste gjykatësish dhe prokurorësh që asnjëherë nuk kanë qenë në fokusin e reflektorëve të medias apo të opinionit publik, sepse kanë qenë mbi të gjithë. Kanë qenë mbi të gjithë. Dhe nëse politikanët janë bërë objekt bisede dhe objekt sulmesh 30 vjetë rjesht, jo pa drejtë, them drejtën një pjesë madhe, kjo kast që ka qëndruar jashtë valës këtyre sulmeve, në raport me Shqipërinë ka përgjësia dhe faje shumë të rënda se përgjësia dhe faje dhe politikanëve, sepse nëse kjo kast nuk do ta kishte mbytur drejtësinë dhe nuk do ta kishte kthyer drejtësinë në një mall që shitet dhe blihet, edhe politikanët do kishin qenë shumë të përmbajtur dhe kishin qenë shumë të përgjegjshëm. Por pikërisht mungesa e një sistemi drejtësie që i trajton të gjithë barabart dhe mban të palëkundur gurin themeltar që është barazia përpara ligjit të gjithëve, ka bërë që ne të kemi të vuajmë shumë në të gjitha aspektet, dhe patjetër ju e dini më mirë se unë, sepse merreni me fushën në cilën pyesni, pasojat të jenë tek ata që janë më dobët. Siç e preka më parë dhe me zonjën që trajtoi çështjen e dhunës edhe çështjen e diskriminimit të grave, është automatike kjo gjë. Mungesa e drejtësisë, ne jemi të gjithë dëshmitar që se sa shumë burra të denoncuar dhe të bërë të kthyer personazhe për dhunë janë liruar nga gjykatat dhe janë fajsuar gratë. Ose se në sa shumë raste dhunusit mbasi janë liruar kanë ridhunuar. Natyrisht që procesi i pastrimit të llumit nga sistemi i drejtësisë është një proces jo i lehtë, dhe ata të cilët kërkojnë me drejtë shtetë të drejtës duhet të vetëdijsohen që nuk është një proces që mund të mbyllet në një mandat apo në dy mandate. Është e pamundur. Është fare e lehtë të flasësh nga Gjermania, të flasësh nga Anglia, të flasësh nga Franca, qoftë nga Italia, po të doni. Për gjëra të cilat atje duket sigur janë buke djath, kur i thonë, edhe sigur ashtu kanë qenë gjithmonë. Por të mos harrojmë që janë vende që shtetin e së drejtës se kanë ndërtuar me vite, dhe traditën e shtetit e kanë shumë më të konsoliduar sa tonën. Nuk është bërë shteti në asnjë nga vendet që e kanë të konsoliduar për 7 vjet apo për disa dekada, është proces i gjatë. Ama ajo që është e rëndësishme është që reforma drejtësi ka filluar të japi disa shenja shumë inkurajuese. Sepse për herë të parë është
vënë në veprim drejtësia për të arrestuar gjykatës korruptuar. Kjo gjë nuk ka qenë e mundur ndodhte përpara, sepse ndryshe po të kishte ndodhur qysh në kryet herës, ne nuk do kishim një gjykatës si ajo gjykatësia e papërshkrueshme. Unë nuk gjej fjalën në shqip për ta përshkruar që ditën për diell në kundërshtim me çdo ligj, në kundërshtim me çdo sens të së drejtës, jep vendime lirimi për individ, cilët faktikisht kanë pasur dënime ekstreme. Dhe aspekti tjetër është si do të rrisim ne paralelisht me kapacitetin e drejtësisë edhe mundësitë tona ekonomike. Pikërisht duke rritur investimet publike dhe mbi të gjitha investimet private dhe mbi të gjitha këto investimet e huaja. Në mandatin e tretë ne do të finalizojmë, sepse nuk është çështje premtimesh, po do të finalizojmë disa procese të nisura prej vitesh që kërkojnë kohën e tyre, sepse njerëzit shofin këtë periudhë që ne po punojmë nga të katër anët dhe thonë, a e keni lënë për fushat, a u zgjuat mbas 8 vjetëve, a jeni vonë. Po jo, në fakt është e vërtet, ne punët që bëjmë sot nuk janë punë që fillojnë sot, janë punë që kanë filluar prej kohësh, sepse një punë nuk fillon kur ti shef ekskavatorin në rrugë. Një punë fillon kur ti e koncepton, kur e ideon, kur fillon bën projektin, kur e financon, kur bën garat, pastaj kontratat e kështu me radhë. Dhe po thosha që planet tona janë konkrete, janë planet të nisura që nga plani për të pasur në Shqipëri 4 aeroporte, jo një aeroport. Do thoni ju ç'lidhje ka aeroporti, ç'lidhje kanë 4 aeroporte me këto temë, me këtë temë që po flasim, por kanë shumë lidhje, sepse kanë lidhje me fuqizimin ekonomik. Shumë njerëz thonë kur shohin që po ndërtohet një aeroport në Kukës apo kur flitet për një aeroport në Vlorë, në lejmër të aeroportit, njerëzit s'kan bukë. E para njëherë shqiptarët nuk kanë vdekur për bukë, të paktën që nga koha Skënderbeut nuk ka asnjë vdekje për bukë, asnjë shqiptari për 1000 një arsye, por kjo është temë tjetër. Por është një shprehje shumë vulgare dhe shumë cimbisse që populli po vdes për bukë, shqiptarët po vdesin për bukë. Nuk është fare temë këtu vdekja për bukë, këtu është temë nevoja për të arritur cilësisht ekonominë dhe për të arritur të ardhurat pa tjetër, nuk diskutohet. Dhe aeroportet janë një nga forcat që sjellin më shumë të ardhurat, sepse sjellin investime në zinxhir, sjellin një rritje të një zinxhiri tërë vlerash. Po kështu portet e reja turistike, po kështu infrastruktura e brendshme, po kështu investimet në turizëm, investimet në agroturizëm, investimet në energji, janë të gjitha pjesë të një zinxhiri që do të na sjellë në kushtet që të shkojmë në një nivel tjetër. Në një nivel tjetër ku ne dëshirojmë që të kemi në radhë parë jo vetëm vende të reja pune, por vende pune të paguara më mirë. Dhe për ta mbyllur, ne duam që mandati i tretë të shikohet nga njerëzit si domosdoshmëria për të theksuar progresivitetin e taksës mbi të ardhurat në kushtet kur kërcënohemi nga kthimi tek taksa famkeqe e sheshtë, që është faktikisht një taksë për më të pasurit. Jemi duke finalizuar një llogari, nëse do ta bëjmë në janar të 2022-shit apo në janar 2023-shit ndërhyrjen tek kategoritë e taksimit progresiv, duke e quar i pagën pa taks nga 300.000 në 400.000 lek. Pra, të gjitha ta që fitojnë një pagë dhe në 400.000 lek të mos taksohen.
dhe është një hap shumë i madh që kërkon një kalkulim. Dhe ne nuk jemi në një fushatë elektorale ku jemi gati të premtojmë nën e babë për të marrë vota, ne jemi në kushtet kur qeverisim dhe do të qeverisim. Ne respektojmë sigurisht plotësisht dhe jemi plotësisht angazhuar që ta respektojmë me sa më shumë seriozitet dhe me sa më shumë cilësi betejën demokratike elektorale, por ne dim që ne do vazhdojmë qeverisim dhe nuk mund të flasim në ajër, nuk mund të premtojmë që do ulim prodhimin e qumshit për të rritur prodhimin e djathit. Siç fatkeqësisht premtohet nga pala tjetër që thot do të ulim sigurimet shoqërore, do rrisim pensionet. Ky është premtimi më ekstravagant që mund të dëgjohet. Është premtimi ekstravagant që tregon faktikisht që s'ka asnjë bosht karakterial në raport me publikun. Ne jemi në kushtet kur duhet jemi shumë qartë që atë që themi ta bëjmë dhe atë që bëjmë ta themi. Thamë do të fishojmë ndihmën ekonomike, sepse duhet i japim familjeve ndihmën ekonomike mundësi më shumë gjatë kësaj kohe pandemie, dhe nuk mund ta thoshim për fushat, ose s'mund ta thoshim siç të tjerët flasin për fushat, po duhet ta bënim dhe e bëm. Dhe e bëm. Dhe kur themi që do ta çojmë 400.000 deri në 400.000 lekë fashën e shqiptarëve që nuk paguajnë taksë mbi të ardhurat, do ta bëjmë atëherë kur do ta themi. Se tjetër është thuash do bëjmë aeroportin e Vlorës dhe do ta fillojmë këtë vit, dhe tiki viti pa e filluar sepse hyn pandemia në mes. Tjetër është thuash do bëj këtë që un kam në dorë. Dhe kur ta kem në dorë ta bëj, dhe ta kem në dorë në një vit apo në dy vjet. Kështu që mandati i tretë nuk është qëllim vetvete, nuk është puna se kemi dy, hajtë po marrim tre. Mandati i tretë është instrumenti, është mjeti për të realizuar këto qëllime. Dhe qëllimet janë të qarta, qëllimet janë të mëdha, qëllimet janë realiste, nuk janë iluzione, dhe na duhet të vazhdojmë betejat. Nuk mund të lihen betejat mes, nuk mund lihet mes beteja drejtësisë, nuk mund lihet mes beteja ekonomisë, nuk mund lihet mes beteja arsimit, beteja shëndetësisë dhe të gjitha betejat e tjera. Duhen çuar deri në fund për këtë fazë të historisë sonë. Pastaj sigurisht që betejat s'kan fund në asnjë vend, sepse gjithmonë ka gjëra për të përmirësuar, por ama të kalojmë në atë nivel ku ngrehina, po themi, e shtetit funksionon. Sot Shqipëria në të gjithë sektorët është njësoj dhe mendoj që është krahasimi më i sinqertë dhe mbase edhe më i prekshëm, nëse e parafiduroni për një moment një kantier të rindërtimit. Të gjithë ju keni parë tragjedinë e Thumanës, të gjithë ju e keni parasysh imazhet e Thumanës të nesme tragjedisë. Ashtu ishte Shqipëria në 2013, nga pikpamja e funksionimit gjërave. Financat, 700 kusur milion borç. Energjia, 1.2 miliard borç OSHE-ja. Shëndetësia, 40 ca milion borxhe euro gjithmonë flas furnizuesve të ilaçeve. Arsimi, miliona euro borxhe. Policia e dini vetë se si ishte. Pra gjitha ishin rënoja. Sot Thumana është një territor ku rënojat janë pastruar, ku infrastruktura është shtruar, ku karabinat e godinave janë aty, por nuk është ende një vend ku nëse njerëzit do të banonin, do të ishin rehat. Sepse mungojnë akoma muret, mungojnë sistemet e brendshme të ngrohjes, të furnizimit me ujë e kështu me radhë, dhe pra mungon ajo pjesa e fundit që e bën
që e bën një ngrehi një shtëpi. Dhe pastaj sigurisht kur ti ke një shtëpi, siç është kjo këtu, tjetri që është një vend tjetër ka një shtëpi që është shumë e mirë dhe çdo shtëpi mund të bëhet gjithmonë më e mirë së brendshmi në varësi nga mundësitë, por ama ke një shtëpi që i ka muret, që ka çatin, që ka ngrojen, që është njerëzore. Dhe për të arritur këtë duhet mandati i tretë. Unë jam Deni Dushku dhe jam maturante në gjimnazin Vasil Kamami. Si gjithë të rinjtë të tjerë, edhe unë dua që ta shoh vendin tim si të gjithë vendet e tjera europiane. Gjithashtu dua që ta ndërtoj të ardhmen time në Shqipëri dhe jo jashtë. Prandaj pyetja ime se çfarë veprash do të ndërtoni në mandatin e tretë? Kjo është kjo për këtë po flisnim dhe ndërkohë duke qenë se kjo është pyetje që bëhet kudo, e bën gjithë, bëhet kurdo herë lidhur me të ardhmen e atyre që sot janë në moshën tënde ose pak më shumë që janë studentë ose që sapo kanë bërë universitetin, dhe kjo lidhet më një herë automatikisht me fenomenin e largimeve nga vendi të trinjve për ta pasur atë jetë që ata ndërrojnë tani dhe jo për pritur që ajo të jetë e mundshme këtu. Përfitoj nga rasti ta përsëris që kjo është një fazë historike e ndërmjetme që si të gjitha fazat e ndërmjetme ka shumë rëndësi se nga e shef, se si e shikon. Pra nëse ne shikojmë Shqipërinë sot, edhe me sytë e mëtrinjve, në krahasim me çfarë ishte deri përpara 7 vitesh, unë mendoj që nuk ka krahasim në asnjë drejtim. Por nëse e shikojmë me sytë e të nesërmes, në krahasim me si duam që të jetë dhe si duhet të jetë, krahasimi përsëri është i vështirë, por mos thoni pamundur. Pra, s'është Shqipëria që duam kjo që kemi, por kjo që kemi është pakrahasimisht më shpresdhënëse se sa ajo që kishim. Shpresdhënëse në sensin që përderisa kemi arritur të bëjmë këto që kemi bërë, atëherë mund të bëjmë dhe ato që nuk janë bërë ende. Për sa i përket pastaj zgjedhjes të rinjve, unë nuk hy tek ata që thonë që të rinjtë duhet me domos të bëjt, që kanë me domos vetëm një zgjedhje. Të rinjtë kanë janë të lirë të zgjedhin. Dhe unë mendoj që duhet të kthehemi pak historisë dhe duhet të shohim që përveç periudhës së Enver Hoxhës, shqiptarët kanë qenë gjithmonë një popull që ka lëvizur, një popull që ka kërkuar horizonte të reja, që ka kërkuar mundësi të reja, që ka emigruar, që është kthyer, që ka sjellë eksperjenca nga emigracioni. Dhe koha në cilin jetojmë është kjo. Aq më tepër sot, me të gjithë këtë ndërlidhje maramëndëse në shpejtësinë e vetë, mes njerëzve fal internetit, rrjeteve sociale, ku bota është zvogluar bërsa i fshat. Të shti njëri në Indi dhe të shtima vjen deri këtu në kohë reale. Ndodh një aksident në Australi dhe në kohë reale merr vesh gjithë bota. Ka një masiv akulli që shkrihet në polin e veriut, në kohë reale vjen lajmi në anën tjetër të globit. Kjo e bën shumë të prekshme për njerëzit diferencën e kushteve të jetesës. Dhe ne jemi me shumë fatë që jemi në mes të kontinentit më të pasur dhe jemi nga një orë largë vëndeve më të pasura, por në gjithë në kohë kjo është edhe një problem shumë i madhë, sepse kontrasti i madhë në një distancë ka i të vogël është problem, se nuk jetojmë në mes të
një kontinenti ku tjerët janë njësoj si ne, ose pak më mirë se ne, ose pak më keq. Këtu flasim për kontrastet mëdha. Adresimi i këtij kontrasti dhe zbutja e këtij kontrasti do të kërkoj kohën e vet. Nuk mund të bëhet, se e thash, Gjermania nuk është bërë për as për 70 as për 30 vjet. Nuk mund të bëhet Shqipëria Gjermani as për 7 dhe as për 30 vjet. Kështu që do të kërkoj kohën e vet. Zgjedhja është personale. Dhe thua që politika, qeveria, shteti mund të përmbysin tendencën historike të një faze të caktuar, sepse thjesht ndryshojnë emrat e atyre që drejtojnë, kjo është qesharake, është përzi. Ndërsa ta zbusësh këtë dhe të krijosh më shumë kushte për njerëzit që shkojnë dhe jashtë dhe që të kthejnë kokën këtu dhe që të investojnë kursimin e tyre këtu dhe që të shohin mundësi për të kthyer apo për të jetuar midis të dyjave, kjo është e mundur dhe kjo është ajo që ne duam të bëjmë. E kjo është ajo që përpiqemi të bëjmë. Të bëj jap një shembull, duke ju dhënë të gjithë atyre që janë emigrant mundësinë që të investojnë në shtëpitë e tyre për të bërë agroturizëm në fshat dhe të kenë më shumë fitime nga shtëpia e tyre e vjetër në fshat se sa nga rroga e tyre si punëtor, flas për punojës në nivelin e zakonshëm në emigracion, 100% më shumë të ardhura. Nuk diskutohet. Ose me të rinjt, fori thaj visi pak, të jajë mundësi të rinjve që të hynë në botën e kodimit, të hynë në botën e një tregu pune që është kolosal dhe që mund të aksesohet nga shtëpia. Që mos si s'ke nevojë të ikësh nga Elbasani për të bërë shërbime përmes kompjuterit tënd në të gjithë kontinentet. Dhe për të pasur të ardhura shumë më të larta se sa çdo lloj mundësi e pune që ofrohet këtu. Dhe në kuadrin e kësaj ne po punojmë, do të hapim së shpejti qendrën e parë të startupeve dhe të kurseve intensive me licencë ndërkombëtare për kodimin në Korçë. Po ashtu është hapur në Tiranë qendra Tumo që ju jep mundësi fëmijëve për të aksesuar që në moshë të vogël botën digjitale, por me programe që i çojnë në drejtimin e dur dhe nuk i torolisin në brado YouTube-et që janë një hall i madh për gjithë prindrit. Po ashtu në Vlorë dhe me radhë në Shkodër, në Elbasan, në të gjitha kryeqendrat po themi të qargjeve të Shqipërisë. Ka dikush tjetër? Okej, okay, ju falenderoj shumë. A kishe diçka? Se po shoh. Po. Shtype mikrofonin. Përshëndetje zoti kryeminist. Përshëndetje, më dëgjoni? Jam more nga goja vajzës fjalën, por... Atëherë jo, ne në Elbasan respektojmë jo vetëm mish, por mbi të gjitha jemi dhe gentlemanash, quhemi për të, kështu që nëse ju do keni durimin, unë po pres radhën, kështu që... Unë do da kem durimin pa tjetër, edhe vetëm nga dëshira për të folur me një gentleman, do ri këtu deri kur të vi radha jote, edhe sigur të ketë tjerë. Jam pritje ka përshëndetje që do kemi qëra të bukra për të diskutuar, kështu që falim deri. Po. Përshëndetje zoti kryeminist. Unë jam Alketa Likrama dhe pyetja ime është, a do votojnë emigrantët? Për këtë duhet Olandi të bëjë një shpjegim sepse kjo është një temë cilën e ka trajtuar në vimësi parlamenti edhe patjetër ka qenë
pjesë e gjithë procesit që na ka çuar deri në finalizimin e reformës zgjedhore. Kuvendi i Shqipërisë ka miratuar gjithë kuadrin ligjor nevojshëm që çdo shqiptar që jeton jashtë territorit, se mua nuk më pëlqen ky termi emigrant më, ka ikur koha kur pjesa më e madhe shqiptarëve që jetojnë jashtë territorit janë integruar atje. Dhe i takon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili për fat keq edhe kësaj radhe u bë me atë përfaqësimin politik. Partia Socialiste e Shqipërisë donte që gjithë struktura e nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve deri në nivelin më të poshtëm të ishin devolizuar, po ju e dini që ky është një proces që ne na intereson që edhe opozita të jetë pjesë e procesit dhe ne kemi bërë gjithçka që opozita të merrte pjesë në zgjedhjet 25 prillit. Ajo që ve re dhe nuk e fsheh, frika ime është që Partia Demokratike dhe LSI-a ose PDLSI-a shkurt po bëjnë gjithçka që kanë mundësi të bëjnë me përfaqësuesit e tyre në strukturat e re të KQZ-s për ta penguar këtë proces. Pra për të penguar që shqiptarët që jetojnë jashtë territorit votojnë sikurse vëllezërit tan kosovar votuan në zgjedhjet e fundit të 14 shkurtit në Kosovë me postë. Dhe ajo që ka propozuar përfaqësuesi i Partisë Socialiste në Komisionin Qendror zgjedhjeve është që ne kemi krijuar gjithë infrastrukturën e regjistrimit. Pra nëse vlla yt apo motra jote jeton në Itali apo në Greqi, ai mund të regjistrohet në portalin për katës dhe në adresën që ai ka regjistruar i shkon fleta e votimit në një zarf, brenda cilit është një zarf tjetër dhe fleta e votimit ku ai mund të votojë për forcën politike dhe është me prepaid, pra është e parapaguar dhe ajo dërgohet dhe numërohet sikur se ndodhin në Kosovë. Në fillim u numëruan votat e shqiptarëve të Kosovës që jetojnë në Kosovë dhe ata të tjerët. Tani kjo nuk është më një çështje që varet nga ne. Nëse doni vullnetin politik Partisë Socialiste, nuk është 100%, është 1000%. Ne duam që shqiptarët që jetojnë jashtë territorit të votojnë sepse ndajmë vlerësimin e gjithëve që pa ata nuk do të ishte kjo Shqipëria që kemi. Por ne kemi bërë gjë tjetër. Dhe unë jam shumë krenar që kryeministri dhe kryetari i Partisë Socialiste e ka çuar përpara. Ne kemi krijuar mundësinë që dje me vajza, burra e gra, nuk ka rëndësi mosha, që cilët janë kthyer nga emigracioni do të jenë në listat e Partisë Socialiste. Dhe kjo është një hap tjetër i rëndësishëm. Ne krijuam një dritare përmes portalit deputetit që duam, nga i cili kemi identifikuar plot energji të reja, të cilat janë pjesë ekipit fitues të Partisë Socialiste. Kështu që nuk dua të shpange përgjigjen, por vullneti ynë është i plot. Po DLSI-a, pastaj është ju e dini është një hall i madh. Ne filluam reformën zgjedhore në shtator të vitit 2017 me qëllimin që t'i merrnim masat në kohë. Një vit e gjys nuk binim dakord me ta, pastaj ata ikën nga parlamenti, pastaj u desh hynin në loj miq tan ambasador, i sollën rëm dakord. Ata jashtë parlamentit ne miratuam siç kishim rënë dakord me ta jashtë parlamentit. Tani kemi rënë dakord për këtë punë dhe përsëri vazhdojnë të bëjnë lojën e vjetër. Nuk e di ku e kanë inatin me shqiptarët që jetojnë jashtë territorit, po një gjë duhet ta kenë parasysh që ne për klasën politike shqiptare vota e tyre është një detyrim. Partia Socialiste e Shqipërisë e ka bërë gjithë pjesën e vet. Tani mbetet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të bëjë pjesën që i takon dhe shpresoj që aty për shkak të kontekstit të vendimarrjes 4-1 që duhet në institucionet e reja, mos PDLSI-a mos ta bllokojë. Po, gentlemani. Pari, do t'ju japë mirë se ardhjem, kësa herë jo si pjesë e medias, por si një qytetar i këti vëndi, i këti qyteti që ka zgjedhur ashtu të kthehet, le themi nga emigrimi dhe të jetë pjesë aktive e qytetit për të impenjimeve. Kjo sepse normalisht me zgjedhje, me votën time, ju dash, le themi, të gjithë mbështetjen për atë qeverisje për e sepse më përqente shumë ideja një artisti në kryet e një qeverie me atë Shqipërinë atyre viteve. Herën e dytë, sepse sigurisht janë projekte të cilat kërkojnë kohën e tyre për realizim dhe jo 4 vite nuk do të mjaftonin kurrësi. Tani jemi në prag të herës së tretë dhe jemi sinqert duke jetuar Elbasanin jam ndier shumë komod sepse normalisht nismat tuaja të qeverisë që ju drejtoni kanë qenë të tilla për
cilët na kanë dhënë mundësinë që ta jetojmë qytetin tonë sipas atyre kritereve, le të themi europiane, pavarësisht problematikave apo cikleve që Shqipëria po kalon. Dhe me nismën e kryetarit Latja, un kam fatin dhe nderin të kryesoj një grup pune të përbërë nga njerëz profesionist apolitik, por që politikën e tyre kryesore kanë dashurinë për vendlindjen dhe për këtë qytet i cili sigurisht që meriton shumë, është bërë shumë me 12 vite të qeverisjes lokale të zotit Sejdini dhe po vazhdon të bëhet me mbështetjen tuaj. Dhe kështu kemi hartuar një program i cili ka të bëjë me një projekt të mirëfillt që i përket kulturës, trashëgimisë kulturore, vënies në pa të vlerave të qytetarisë, jo vetëm ato arkitektonike të trashëguara të bashkëtesës fetare, por mbi të gjitha me një qasje mbi kulturën në shërbim të turizmit. Disa pika të cilat ju i cekët gjatë këtij bashkëbisedimi, edhe pse unë nuk munda të ndjek të gjithë bashkëbisedimin tuaj për arsye teknike, por kuptova që janë pika të forta të kësaj qeverisje. Ky projekt është i bazuar në rrjedhimin e Kalas, që është dhe qendra, do themi, e këtij qyteti, e cila ka problematikat e veta për sa i përket trashëgimisë, por kam përshtypjen me vullnetin qytetar dhe me mbështetjen tuaj do mund të kaloj në një cak tjetër, që ka të bëjë pikërisht me riorganizimin e njësive tregtare, duke i dhënë mundësi bizneseve në një kuadër dhe në një profil shumë mirë të definuar, me një projekt të mirëfillt, të jenë në atë mikpritje jo vetëm për vendosit, pra për bashkëshëtasitan, por edhe për turistët e huaj të cilët deri më sot e kanë thjesht një pit stop Elbasanin dhe nuk qëndrojnë për zbuluar, le të themi, edhe ato vendet përreth që i përkasin pikërisht qarkut të Elbasanit. Pyetja ime është direkte, sigurisht që nuk pretendoj që me anë të kësaj bisede të marrim një po definitive apo një premtim elektoral, sepse ju jeni mësuar të bëni me punë, me vepra dhe janë procese të gjata. Megjithatë, do doja të dija nëse do keni qasjen jo vetëm estetike dhe të urbanistikës, por mbi të gjitha të përmbajtjes ekonomike në këtë rast për ta parë si proces dhe për ta zhvilluar me anë të një konfirmimi të punës tuaj, sepse di që ky projekt ka marrë le të themi dhe pon e ministres Margariti, është përqafuar, dhe për Elbasanasit sot dhe nesër do tjetë, le themi, shumë rëndësishme që të rikthejë dignitetin djepit, zemrës së qytetit. Shumë faleminderit për gjithë paraqitjen, përfshirë dhe paraqitjen estetike me kravatë dhe me shamin që japin një lezet stilistik gjithë atmosferës ku ne jemi këtu me këto qylyma dhe me të falenderoj për prekjen e kësaj teme, sepse sot ne kemi faktet, nuk është çështja më e një faze embrionale të disa projekteve që folësat duhesh prapë një pjesë e njerëzve dhe sidomos një pjesë e madhe atyre që kanë privilegjin të komunikojnë me njerëzit nëpërmjet medjave e konsideronin thjesht një zbukurim fasada si përfaqësore e ku di unë se çfarë. Sot kemi faktet që këto ndërhyrje në fakt janë ndërhyrje mirëfilli me impakt ekonomik. Të ndërhysh në zonat e trashëgimisë kulturore apo të ndërhysh në zonat në potencial turistik për të ndërtuar shëtitore, për të ndërtuar hapësira urbane të kualifikuar a bukur, do të thotë bësh ekonomi. Dhe këtë e tregojnë shifrat. E tregojnë shifrat në të gjitha këto hapësira dhe jo vetëm brënda tyre. Shëmbulli i pazarit të vjetrët Korçës është tipik. Sa biznes bëhej dhe sa të ardhura kishte nga
ajo hapësirë aty përpara dhe sa ka sot dhe sa është impakti i asaj hapësire sot më gjerë se aq, sepse ka një, ka shumë njerëz që nisen për në Korçë dhe që qëndrojnë në Korçë dhe që shpenzojnë në Korçë për të shkuar atje, për të kaluar atje një moment, për të kaluar atje një kohë të caktuar. Dhe në këtë aspekt Kalaja e Elbasanit është një aset, është një aset i jashtëzakonshëm që nuk duhet bëj tani klasifikime, po nuk ka diskutim që mund ta themi që është unike. Ka një, po jo, nuk duhet bëj krahasime në sensin që është një aset shumë me një potencial shumë të madh se sa pazari Korçës dhe tjetëri e tjetëri, se s'duhet fus në sherr as njeri edhe as vetën time, por është absolutisht një aset me potencial të jashtëzakonshëm ekonomik. Dhe jam i bindur që rilindja e Kalas me një frym dhe një form tjetër, natyrisht duke ruajtur të gjitha hiret e saj që janë trashëguar në shekuj, dhe dhënia në dispozicion e Kalas në gjithë makinerinë e zhvillimit ekonomik të qytetit është absolutisht diçka që askush duhet dhe s'mund të diskutoj. Por ka një gjë që a do të ishte e mundur kjo bisedë kur ndërkohë Makthi Elbasanit ishin plerat në mes të qytetit, a do të bënte sens që të merreshim me këtë përpara sa të stabilizonim një herë tjetrën dhe përpara sa të shironim një plak të hapur në mes qytetit, të hynim aventurës së revitalizimin Kalas, unë mendoj që jo. Jo, sepse sa do që Kalaja do të tërhiqte mali me plera dhe ndotja do shtynte mbrapsh. Tani jemi në kushtet që është koha ideale për ta çuar përpara tani këtë projekt, dhe sigurisht që jo vetëm nuk do të mungoj nga ana ime mbështetja, por unë jam brenda kësaj historie sepse kam ndjekur, jam informuar dhe kam inkurajuar çuar përpara këtij projekti, pasi jam i bindur që kjo është ajo që i mungon në fakt sot Elbasanit. Elbasani është transformuar në shumë aspekte, por nuk është akoma qyteti që ka një magnet unik që tërheq siç tërheqin. Për shembull, Belçi është shumë më i vogël dhe më vjen keq që ta bëj këtë krahasim, por magnetin e ka më të fortë në atë përmas të vetëm, sepse ka liqenin dhe ka atë peizazhin rreth rrotull. Elbasani e ka potencialin, se duke pas Kalan ka një super magnet, por nuk e ka në funksion. Duke vënë në funksion Kalan, magneti do të jetë jashtëzakonshëm dhe pastaj Elbasani do të jetë një nga ato pika ku vërshimi i turistëve, jo vetëm vendas, por edhe huaj, do të jetë absolutisht gjë e parë që duhet pritur. Kështu që po, dhe ja dhe një arsye tjetër për mandatin e tretë, me që ti bërë. Atër votën ti me e keni dhe kam përshtypjen edhe të qitha tyre që realisht e duan qytetarin, duan të shohin qytetin e tyre për te i logove, por në këtë rast ju keni fatin tjeni në krahun e duhur, kështu që sukseset gjithve. Shumë faleminderit për votën, edhe faleminderit të gjithve që morët pjesë. Shpresoj që nuk ishte e mërzitshme, kjo është kryesorja. Se sa e vlefshme pastaj, unë mund të them që për mua është shumë e vlefshme që të mjetë mundësia të komunikoj në këtë forum të drejtë për drejtë me njerëz që vinë nga të gjitha rrugët e jetës, por mbi të gjitha që i bashkon rruga e qytetarisë në sensin e nevojës për të qenë pjesë e debatit, edhe mbase edhe për të kontribuar si qytetar përmes pjesëmarrjes në hapësirën publike. Shumë faleminderit edhe një herë të gjithëve.